Mirëmëngjes të gjithëve, mirë se vini në këtë hapësirë të parë informative me mua si Qershorja. Policia e Kukësit ka arritur të vendosi në pranga dy vëllezër, një 31 dhe tjetri 24 vjeç, pasi dyshohen se kanë abuzuar seksualisht me një 20 vjeçare nga Kosova, e paft fizikisht dhe mendërisht. XH dhe MH janë të dy banues në fshatin Lajmet të Kukësit. Policia vetë bëri me dije se ata dyshohet se kanë kryer marrëdhënie seksuale me një 20 vjeçare nga Kosova, duke përfituar nga pazotësia fizike dhe mendore saj, thuhet në njoftimin e policisë. Ata akuzohen për veprën penale, marrëdhënie seksuale ose homoseksuale me persona të pazot për të mbrojtur. Nga sot, krahas transportit ajror do të rifillojnë punën dhe transporti detar ndërkombëtar. Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë njoftoi se për këtë vendim ka marrë në konsiderat kërkesat e operatorëve të licencuar të transportit detar të pasagjerëve dhe deklaratën e Komisionit Evropian të datës 11 Qershor 2020 për heqjen e kufizimeve të udhëtimeve, duke filluar nga 1 korrik 2020, por ndryshe nga transporti detar, transporti publik në Tiranë ka refuzuar të nisë punën sot. Për të mësuar arsyen, lidhemi me gazetaren Anxhela Celibashi. Anxhela, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Klajda. Atëre, Anxhela, sot pra prisnim që njerëzit prisnin autobus, por kjo gjë nuk ka ndodhur. Pse nuk ka ndodhur? Pra cila është arsyeja? Në fakt, siç e thatë edhe ju pak më parë, ndërkohë që kanë nisur fluturimet edhe transporti detar, transporti qytetas dhe ndërqytetas, përsëri nuk ka nisur as këtë fillim jave. Kjo pasi është kundërshtuar nga të gjithë përfaqësuesit e transportit qytetas apo ndërqytetas, pavarësisht edhe afatit të vendosur nga Ministria e Shëndetësisë në bazë edhe të një protokolli sigurie sa i përket masave anti-Covid. Është pikërisht ky protokoll sigurie e para, por edhe nga ana tjetër fakti që nga qeveria sipas përfaqësuesve të transportit publik nuk ka një reagim për kërkesat e tyre. Kërkesat e transportit publik në fakt janë të qarta, janë 4 kërkesa, të cilat lidhen pikërisht me 3 mujorshin në të cilin nuk kanë punuar dhe kanë qenë të mbyllur sa i përket edhe situatës pandemisë COVID-19, kapacitetet në urbane apo edhe në autobuset ndërqytetas, të cilat do të jenë vetëm në 70% të kapacitetit të tyre, dhe për këtë arsye ata kërkojnë një dëmshpërblim apo një rimbursim të atyre që do të humbasin për shkak të 30% të munguar, pra për shkak të kapaciteteve më të ulta se sa normale. Ata gjithashtu kërkojnë edhe uljen e TVSH-s, kërkojnë edhe heqjen e akcizës, edhe kërkesa të tilla në fakt ende nuk kanë marrë një përgjigje në fakt prej tyre, dhe pritet që pavarësisht kërkesave, pavarësisht protestave të cilat kanë zhvilluar gjatë ditëve paraardhëse, duhet thënë në fakt se asnjë përgjigje nuk është marrë, dhe për këtë arsye transporti publik, përfaqësues të tyre, kanë deklaruar se nuk do të nisin as ditën e sotme pa u plotësuar kërkesat. Ata thonë se është një kosto e shtuar e të gjitha masave të marra, qofte edhe për pajisjen që janë ende të paqarta, në fakt pajisjen me maska apo pajisjen me dezinfektant, dezinfektimin e automjeteve, dhe kjo në fakt rrit kosto në rast se do të bëhet prej tyre. Gjithashtu një tjetër kërkesë apo një tjetër shqetësim i shoqatës së transportit ndërqytetas apo edhe qytetas është pikërisht se si do të paguhen dhe se si do të vijojë procedura e dëmshpërblimit apo si të thuash një pag lufte apo rimbursimi të gjitha asaj periudhe që punonjësit e transportit qytetas dhe ndërqytetas kanë marrë pak apo thuajse nuk kanë marrë një pjesë e tyre sipas denoncimeve edhe të transportit përfaqësuesve të kësaj shoqate. Duhet theksuar se pak ditë më parë në fakt, kryetari i shoqatës transportit ndërqytetas ka deklaruar se pavarësisht nga ajo çfarë ka deklaruar dhe ka thënë qeveria dhe kryeministri Edi Rama se janë falur taksat vendore, ai deklaroi se ka ndodhur e kundërta dhe përfaqësuesve apo si të thuash operatorëve të këtyre linjave u janë vendosur ka ardhur përsëri dokumenti apo si të thuash thirrja për të paguar taksat vendore. Të gjitha këto në fakt në total përbëjnë pakënaqësinë e transportit qytetas dhe ndërqytetas, e për këtë arsye nuk do të nisin as këtë javë transporti
transportin dhe nuk dihet në fakt në rast se do të vazhdoj kështu nëse do të kemi apo do të kemi një reagim se si do të funksionojë dhe se kur do të jetë dita që transporti publik do të rikthehet përsëri. E qartë Anxhela, të falenderoj për gjitha këto informacione që përcolle drejt për së drejti në këtë hapësirë të parë informative. Ndërkohë do të shkojmë me të tjera zhvillime, megjithëse sezoni turistik është çelur prej javësh, plazhet kanë pak pushues të cilët përgjithsisht shkojnë në fundjavë. Operatorët turistik e kanë shpresën këtë vit tek kosovarët dhe turistët që vinë nga lindja. Zoni turistik ka nisur prej 3 javësh, por janë ende fundjavat ato që mbushin plazhet. Në Ksamil mbërritën grupet e para të shqiptarëve të Kosovës, ndërsa në plazhet publike të qytetit bizotërojnë vendasit. Turistat që vinë po, ata mbajnë shënzone, çadra. Për herë të parë në plazhet publike nuk paguhet, ndërsa koronavirusi mbërritur tashmë edhe në jug të vendit ka ndikuar në ndërgjegjësimin për masat e sigurisë. Ka gjithë popullin, gjithë bota, mos kemi ne. Në Vlorë, operatorët turistik kanë ulur çmimet deri në 30%, por prenotimet thonë se mbeten në kuotat minimale në krahasim me vitin e shkuar. Presim të jenë më shumë nga Shqipëria apo nga trevat Kosova, Maqedonia, normalisht kemi bërë më shumë oferta të nduese për këtë klientel. Të vetmet njësi hoteliere të cilat e shohin me shpresë situatën, janë ato të cilat e kanë mbështetur çdo vit turizmin në vendet e Europës lindore. Një fluks shumë i madh rezervimi nga partnerat tonë për Shqipërinë. Për shkak të pandemisë, numri i pushuesve mbetet i ulët edhe në Shëngjin. Atje edhe bizneset janë prapa me përgatitjet. Pjesa më e madhe e bizneseve në këtë zonë turistike ende nuk i kanë ngritur stacionet e plazhit. Thonë se burokracitë në marrjen e lejes për shfrytëzimin e rërës për plazh kanë sjellë këto vonesa. Unë kam 12 ditë që kam aplikuar për të banë çadrat dhe akoma s'kemi një përgjigje. Puna rrosë shumë, si ta kuptën, kushta dhe në rrosë me bojë, morrin me rrosë, se nuk ma mërë me, se onë një 500 veta atje si kanë me shqyrtu këta do se këta gjonë. Veç vonecës që shkaktoi në çeljen e sezonit, turizmi në Shqipëri duket se ende mbetet peng i situatës së krijuar nga pandemia e koronavirusit. Fluksi i madh i qytetarëve që janë drejtuar plazheve të jugut të Shqipërisë për të kaluar fundjavën ka shkaktuar trafik të rënduar në aksin rrugor nga Orikumi deri në Vlorë. Vëzhgimi i operatorit Ora News në Vlorë konstatoi qindra automjete të ndaluara në rrugë në zonën e radhimës, teksa presin të kalojnë në zonën e ujit të ftohtë në Vlorë për të drejtuar në pjesën tjetër të vendit. Shkak për këtë situatë është bërë edhe një herë rruga në këtë aks tepër e ngushtë, vetëm me një korsie e cila ndër vite është kthyer në problematike duke shkaktuar trafik, blokim të qarkullimit në sezonin e verës kur lëvizja shtohet nga pushuesi. Edhe këtë vit ata që zgjedhin të pushojnë në Seman apo Darzez do të përballen me rrugë të prishura. Banorët thonë se problematike mbeten ngushtica e rrugës dhe mungesa e sinjalistikës që janë kthyer në burim aksidenti. Prej 3 javësh sezoni turistik është çelur, por për të pushuar në Seman apo Darzez, duhet të kalosh në këto rrugë. Interesi i pushuesve për këto plazhe është rritur edhe për shkak të hapësirës që ofrojnë për të ruajtur masat ndaj COVID-19, por përballja me këtë infrastrukturë mbetet problematika kryesore. Në këtë kryqëzim ndahen 2 vijat bregdetare të zonës së Firit, ajo e Darzezës me zonën e Semanit. Sipas banorëve të zonës, rruga është tejet e ngushtë, ndërsa mungesa e ndriçimit ka shkaktuar aksidente të shumta, madje edhe me pasojë vdekjen. Është shumë e ngushtë dhe pa sinjalistik në dorë. Po të shikosh kjo urë këtu ka patur shumë viktima, që nga projektimi i kësaj që është bërë me kënd, duke qenë rruga e drejtë, unë nuk kuptoj pse projektuesi e ka bërë në këtë formë. Nga ana tjetër, mungesa e sinjalistikës vertikale dhe horizontale e bën të pamundur orientimin për turistët. Kalon ku është na do shkojmë, ku është Topoja, ku është Semani, ku është Darzeza. Megjithatë, banorët shprehen se do të vijojnë ta frekuentojnë këtë bregdet për shkak të rërës kurative, ujit dhe ajrit të pastër.
Rritet edhe mëtej numri personave të infektuar me COVID-19 në qytetin e Pogradecit. Autoritetet shëndetësore lokale thanë se ka shkuar në 8 numri i të infektuarve, ndërsa në 24 orët e fundit është regjistruar edhe një rast i ri. Sipas njoftimit zyrtar, mësohet se në 24 orët e fundit janë kryer 20 testime, ku vetëm një person ka rezultuar pozitiv me COVID-19. Infektuari sipas burimeve spitalore ka pasur kontakt me rastin e parë të konfirmuar 2 ditë më parë me koronavirus në këtë qytet. Kurba e rasteve me COVID-19 në Shqipëri vijon të jetë në rritje pasi Ministria e Shëndetësisë ka evidentuar 71 raste të reja të personave të prekur nga ky virus në 24 orët e fundit. Ministria e Shëndetësisë ka bërë me dije se janë bërë 300 testime, por ndërkohë apelon qytetarët dhe bizneset të respektojnë masat e vendosura si e vetmja mënyrë për kufizimin e përhapjes së infeksionit. 71 raste dhe 1 viktim në 24 orët e fundit është bilanci më i fundit i Ministrisë së Shëndetësisë pas 327 testimeve që janë bërë. Viktima mësohet se është një 62 vjeçar nga Tirana i shtruar në gjendje të rëndë. Gjatë 24 orëve të fundit janë kryer 327 testime për të dyshuar të prekur me COVID-19 dhe janë konfirmuar 71 raste pozitive. Një 62 vjeçar nga Tirana i shtruar në gjendje të rëndë, i intubuar, nuk arriti do të mbijetoj me gjithë përpjekjet e stafit mjekësor. Por duket se problemi aktual mbetet fakti që përhapja e virusit është bërë dhe vijon të bëhet në ambientet e punës ku jepen shërbime, ndaj dhe nisur nga kjo, Ministria apelon për të pasur më shumë kujdes. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale i drejtohet qytetarëve të tregojnë kujdes në mjediset e punës, aty ku ofrohen shërbime dhe në çdo ambient për të respektuar masat e higjienës, distancës fizike, shmangni kontaktet dhe vendosni maskat kur nuk është e mundur të ruhet distanca. Në vendin ton janë aktualisht 784 persona aktiv me COVID-19, kryesisht në Tiranë, Shkodër, Durrës. Ministria bën apel për ruajtjen e distancës dhe të higjienës personale. Partia Demokratike akuzon mazhorancën që sipas tyre nuk e lufton dot korrupsionin as sa në Zimbabwe. Nga foltori e Selis, ish deputeti Klevis Balliu tha se në rastin e Klodian Mërtirit, i njohur si njeriu i incineratorëve dhe i kërkuar në Zimbabwe, mbron interesat e Edi Ramës dhe Erion Veliajt që i ka dhënë miliona euro njeriu që është në kërkim ndërkombëtar. Partia Demokratike kërkoi nga SPAK hetim për Mërtirin. Partia Demokratike akuzon qeverinë dhe kryetarin e Bashkisë së Tiranës, Erion Veliaj, se po i paguajnë miliona euro për incineratorët Klodian Mërtirit, i cili është në kërkim ndërkombëtar për korrupsion. Ish deputeti Klevis Balliu thotë se Shqipëria nuk është as në nivelin e Zimbabves, kur bëhet fjalë për të luftuar korrupsionin. Kur ai ka mundur të korruptoj ministrin e shëndetësisë në Zimbabwe, janë të gjitha shanset që edhe firma e Edi Ramës, Arben Ametajt apo Erion Veliajt për inceneratorin e Tiranës të jetë blerë me korrupsion. Partia Demokratike ka dhënë shumë prova gjatë këtyre viteve se inceneratorët si në Tiranë, Elbasan dhe Fier janë super afera korruptive që mbajnë emrin e Edi Ramës. Partia Demokratike i kërkon SPAK që të nisë hetimet ku objekt të jetë kryebashkiaku Veliaj dhe kryeministri Rama. Në inceneratorin e Tiranës është e përfshirë direkt edhe banda e Lushnjës. Është në detyrën e prokurorisë së posaçme antikorrupsion të hetoj këtë korrupsion që të çon jo vetëm në zyrën e një ministri, por në zyrën e vetë kryeministrit të Shqipërisë. Sipas mediave, biznesmeni shqiptar i cili ka përfituar incinerator në vlerën e 400 milion eurove është shpallur në kërkim ndërkombëtar për skandalin e korrupsionit në Zimbabwe. Mbi të rëndon akuza e korrupsionit së bashku me ministrin e shëndetësisë së atij vendi. 22 vjeçari Sebastian Mali i arrestuar nga policia si bashkëpunëtor për vrasjen e Hekuran Billës është lënë nga gjykata në masën arrest me burg. I riu i cili është edhe nipi autorit të dyshuar Viktor Marku ka pretenduar se ditën e vrasjes kishte qenë në atë zonë, por jo për këtë ngjarje, por për të blerë një bluzë në qendrën tregtare. Të hënën do dalë para gjykatës edhe autori i dyshuar Viktor Marku. Nuk kam lidhje me vrasjen, ndonse isha në zonë atë orë pasi kisha shkuar në qendrën tregtare për të blerë një bluzë. Ky ishte shpjegimi që ka dhënë në polici, por dhe në gjykatë. 22 vjeçari Sebastian Mali
i dyshuar si bashkëpunëtor në vrasjen e Hekuran Billës në 11 Qershor, ngjarje e ndodhur pranë qendrës Kristal te komuna e Parisit. Por kjo koincidencë dyshim duket se nuk e ka bindur gjykatën, e cila ka vendosur të lërë të riu në masën arrest me burg deri në përfundim të hetimeve. Të hënën para gjykatës pritet të dalë dhe daja e 22 vjeçarit Viktor Marku, edhe ky i dyshuar si autori i ngjarjes, i cili u arrestua jashtë Shqipërisë në Maltëzi. Por edhe Marku gjatë marrjes në pyetje në polici ka mohuar përfshirje në ngjarje me argumentin se nuk ishte ndodhur fare në Shqipëri. Edhe për to do të kërkohet masa e arrestit në burg me akuzën e bashkëpunimit në vrasje. Sipas materialeve të prokurorisë, dalja e fundit nga Shqipëria për Viktor Markun është regjistruar në Teams në 19 janar 2020. Po pavarësisht kësaj nuk ka asnjë mëdyshje se Viktor Marku është autori dyshuar i ekzekutimit për akmarrje të Hekuran Billës. Detaji që zbuloi se Marku ka qenë në Shqipëri disa ditë para ngjarjes del nga dëshmia e pronarit të makinave me qera në Shkodër, i cili disa ditë para atentatit në Tiranë i ka dhënë një makinë tip Smart me qera Viktor Markut dhe nipit të tij Sebastian Malit. Vrasja e Hekuran Billës dyshohet se është bërë për akmarrje për vrasjen e Prel Markut në Angli, vëllai i Viktor Markut, për të cilën u dënua 42 vjeçari, i cili fitoi lirinë pas kthimit në Shqipëri. Në atentat dyshohet se kanë marrë pjesë disa persona dhe në vazhdën e aksionit për kapjen e tyre, policia ka arrestuar në Shkodër dhe 32 vjeçarin Andi Agraja, i cili u kap me armë pa leje. Policia ka prangosur 6 persona që dyshohen si pjesë e një rrjeti trafikantësh nga lindja e mesme për t'i përcjell përmes kufirit në vendet e BE-s. Policia ka disa raste të dokumentuar të arrestuarve, të cilët ju kapën 12.000 euro dhe disa mandate argëtimi. 6 persona, 4 nga Tirana dhe 2 nga Koça janë arrestuar si pjesë e një rrjeti të trafikut të emigrantëve që e kishte zinxhirin nga lindja e mesme në Greqi, Shqipëri dhe deri në përcjelljen e tyre drejt kufirit me malin e Zi, Kosovën me destinacion final Bashkimin Evropian. Operacioni sipas policisë është finalizuar pas një hetimi 8 mujor, ku janë përdorur dhe metoda speciale të hetimit. Nga hetimi ka rezultuar se të arrestuarit në bashkëpunim me njëri tjetrin dhe persona të tjerë në Greqi, Turqi dhe lindjen e mesme, për një periudhë 9 mujore kanë organizuar dhe drejtuar veprimtari kriminale të trafikimit të personave me origjinë nga lindja e mesme. Po pavarësisht 8 muajve hetime, policia thotë se ka të dokumentuar vetëm 4 raste të trafikimit të personave nga ky grup dhe sipas të dhënave këta persona merrin nga 100 deri në 300 euro për çdo emigrant nga Bilishti në Tiranë dhe nga Tirana në drejtim të Kukësit dhe Shkodrës. Ali Osmanaj, Aida Velçani dhe mentori Sufi janë kapur në flagrancë në afërsi të rreth rrotullimit të Tegut, duke transportuar me makinë 5 emigrantë të palinshëm nga Maroku. Gjatë operacionit janë sekuestruar 12.000 euro, 1 milion lek, një armë zjarri pistolet me kryer dhe fishek, 10 aparate celular, mandate tërheqje, shumash monetare nga agjencitë e transfertave të parave, si dhe 2 makina që shërbenin për të transportuar emigrantët. Me akuzën e implikimit në trafikun e arabëve, pak javë më parë u ndalua dhe më pas u lirua nga gjykata për të vijuar hetimet në gjendje të lirë edhe drejtuesja e kufirit dhe migracionit në Tiranë, së bashku me disa zyrtarë të tjerë të këtij institucioni. Një biznesmen nga Elbasani ka shpërtuar për mrekullinë një atentati me armë. Petrit Qarqiu, një emër i njohur për policinë e Elbasanit, ka denoncuar vetë ngjarjen në polici. Ai ka thënë se sulmi ju bë teksa ishte në makinë me djalin. Dyshimet për këtë sulm lidhen edhe me vëllezërit e biznesmenit, të cilët janë të dënuar për trafik droge jashtë Shqipërisë. Një atentat me armë zjarri u denoncua në Elbasan. Objektiv ka qenë Petrit Qarqiu, një biznesmen nga Elbasani, njohur për policinë lokale për disa ngjarje në të shkuarën. Ka qenë vetë ai që ka njoftuar policinë se është sulmuar me armë zjarri, ndërsa udhëtonte në makinë bashkë me të birin. Ata kanë shpëtuar për mrekulli pasi policia thotë se plumbat kanë goditur makinën. Ngjarja është denoncuar pas mesnate, ndërsa ka ndodhur në fshatin Byshek. Biznesmeni nga Elbasani, por me banim dhe në Gjermani, ka një dosje të pasur në polici. 48 vjeçarit i kanë ndjekur 3 herë një lokal në zonën turistike të Byshekut, ndërsa ai ka qenë i denoncuar për dhunë nga ish bashkëshortja e parë. Por më shumë se direkt për të, sulmi dyshohet të ketë lidhje me vëllezërit e tij që sipas burimeve janë të dënuar për çështje të trafikut të drogës jashtë Shqipërisë. Policia e Elbasanit thotë se ka kryer veprimet e para në vend ngjarje dhe po heton për të sqaruar rrethanat e ngjarjes dhe kapjen e autorëve të atentatit të dështuar.
Maturantët kanë marrë rezultatin më të lartë në provimin e gjuhës dhe letërsisë krahasuar me një vit më parë, duket se pyetja se çfarë bëri turi nuk i ka penalizuar, për faktin se 10-at në këtë provim janë disafishuar dhe po ashtu edhe kalueshmëria është më e lartë. Pyetja se çfarë bëri turi duket se nuk i penalizoi maturantët në provimin e gjuhëletërsisë, pasi 760 prej tyre arritën të marrin notën 10 në këtë provim, duke sjellë një rezultat disafish më të lartë, krahasuar me maturën e një viti më parë, kur vetëm 160 maturant arritën të siguronin notë maksimale. Ministria e Arsimit ka publikuar këtë të diel rezultatet e provimit, të cilit ju nënshtruan rreth 32.000 maturant. Teza e provimit u kontestua prej nxënësve, të cilët organizuan njësër protestash para ministrisë, duke paraqitur edhe disa kërkesa. Por duket se mënyra e testimit me alternativ ka qenë më fatësjellse për të rinjt, ndërsa në këtë rezultat mund të ketë ndikuar edhe tërheqja e vetë ministrisë pas kundërshtive të maturantëve. Edhe ata që kanë marrë një notë kaluese janë më të shumtë në numër se një vit më parë. Në provimin e gjuhës, vetëm 3.11% e maturantëve nuk kanë mundur të sigurojnë notën 5, ndërsa një vit më parë ishin 4.6% e tyre, që ju desh të jepnin provimin në sesionin e vjeshtës. Nga ana tjetër, shpërndarja e pikëve për të marrë notë kaluese ka qenë e njëjtë me atë të një viti më parë, ku çdo maturant duhet të mbledh nga 50 deri në 60 pikë për të kaluar provimin. Të shtunën u publikuan edhe rezultatet për provimin e gjuhës së huaj, i cili më herët ishte konsideruar nga maturantët me nivel mesatar vështirësie. Ekspertët e policisë shprehen se pastrimi i parave në kryeqytet po kryhet nëpërmjet